Përshëndetje shikues të nderuar, tema e sotme për të cilën do të flasim me mysafirët tanë përmes linjeve me telefon dhe Skype ka të bëjë me shqetësimin global me COVID-19. 79 raste janë konfirmuar pozitive mbrëm me koronavirus, duke e quar në 362 numrin e përgjithshëm të infektuarve në Kosovë. Sipas njoftimit të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik të Kosovës, këto raste kanë rezultuar pozitive nga gjithsej 250 mostra të marra nga klinika infektive. Gjurmimi i kontakteve të rasteve në si dhe nga karantina në qendrën studentore. Nga 79 raste të zbuluara, numri më i madh i të infektuarve rezulton të jetë në Ferizaj me 35 raste të reja, ndërsa 16 të tjera në Prizren. Sipas njoftimit nga IKSHPK në vazhdimsi për gjatë 24 orëve janë duke u kontaktuar dhe mbikëqyrur të gjitha rastet e kontakteve, si dhe kontaktet me kontakte duke u obliguar për vetë izolim. Deri më sot janë kontaktuar dhe janë në mbikëqyrje 4795 kontakte të rasteve, thuhet në njoftim. Për të parë se si është gjendja pacientëve në klinikën infektive në Prishtinë, në lidhje me Skype tani kemi infektologun Valbon Krasniqi, i cili ndodhet në klinikën infektive. I nderuar, përshëndetje dhe faleminderit për kohën. Përshëndetje edhe për juve dhe shikues të RTS. Doktor, si është gjendja e pacientëve të cilët janë në klinikën infektive? Po, për momentin ne kemi 53 pacientë të shtrirë në klinikë, të konfirmuar se janë prekur nga COVID-infeksioni. Gjendja e tyre shëndetësore e përgjithshme e shumicës së tyre është e mirë. Megjithatë, ne kemi 6 pacientë për momentin që janë në oksigjenoterapi, krahas terapisë rregull që marrin, dhe 4 të tjerë kemi në gjendje më të rëndë me kujdesin intensiv të klinikës sonë, që ne e vlerësojmë si gjendje kritike. Pra 4 pacientë prej tyre janë në gjendje kritike në kujdesin intensiv. Doktor, si është gjendja me furnizim? A ka oksigjenoterapi dhe si është gjendja me pajisje të tjera të cilat janë të nevojshme për trajtimin e pacientëve në klinikë? Po, sa i përket oksigjenoterapisë, ne kemi të instaluar furnizimin qendror të oksigjenoterapisë, po ashtu edhe terapin tjetër e kemi në masë të konsiderueshme dhe qëndrojnë mirë. Sa i përket masave mbrojtëse, ato janë vazhdimisht duke u shpenzuar, tashmë po shihni që është rritur jashtëzakonisht shumë numri të prekurve nga COVID-19 dhe nevojitet një furnizim i rregullt dhe i qëndrueshëm. Megjithatë, deri më tani të paktën ne në klinikën infektive nuk kemi pasur mungesa të pajisjeve mbrojtëse për personelin shëndetësor. Zotëri, doktori, se komentoni numrin e rritur të infektuarve kohëve të fundit, do të thotë brenda 24 orëshit të fundit? Po, në fakt, jo vetëm brenda 24 orëshit të fundit, po ne këto 4-5 ditët e fundit i kemi pas mesatarisht nga 25 deri 30 raste të identifikuara pothuajse për çdo ditë. Dhe kjo është rezultati i dy fenomeneve, ky numër i rritjes këtyre ditëve të fundit. Është rezultati i ecurisë së epidemisë dhe është rezultat i sjelljes së qytetarëve gjatë 10 ditëve ose 2 javë të kaluara. Ne edhe dje dhe ditët e fundit kemi parë qarkullime të mëdha të njerëzve nëpër rrugë, nëpër qytete, duke tentuar të shkojnë nëpër pika turistike kështu me radhë, dhe kjo do të shihet edhe në ditët në vijim. Doktor, a do thotë kjo? Kjo do të shihet në ditët në vijim, kam parasysh faktin se do të mund të presim numër të madh të rasteve edhe në ditët në vijim. Dhe nëse analizojmë me kujdes situatën epidemiologjike, ne ka kohë që kemi paralajmëruar që mesi prillit mbase do të jetë kur do të arrihet ai kulminacioni apo pike që i themi ne në mjekësi i numrit të madh të rasteve. Prandaj kjo është rezultat jo i sjelljeve të 2-3 ditëve të fundit, po i sjelljeve tona si qytetar gjatë 10 ditëve 2 javë të fundit. A jemi në pikun e kësaj situate, në pikun e pandemisë? Po, është shumë e vështirë të thuhet me saktësi, po trendi është i tillë dhe kahja e epidemisë është në atë drejtim. Qytetarët ju e potencuat edhe vetë, sepse disa nga ta nuk janë përkujdesur për vendimet cilat i ka marrë edhe Ministria e Shëndetësisë, por edhe për rekomandimet që i ka dhënë Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, dhe gjithashtu ju ditë pas dite dhe kohë pas kohë keni thënë se duhet të rrini në shtëpi, ta respektoni distancën. Ju e potencuat faktin se shumica qytetarëve kanë dalë edhe në piknik dhe nuk janë përkujdesur, gjë që ka shtuar edhe numrin. Po,
ne krahas fokusimit tonë në trajtimin e pacientëve, ne jemi klinicistë dhe i trajtojmë pacientët që zhvillojnë simptomet të smundjes. Megjithatë, njën nga fushat kryesore ku kemi qenë të përqendruar gjatë këtij muaji, është saktësisht sot një muaj kemi identifikuar rastet e para me 13 mars, dhe një nga pikat kryesore ku kemi qenë të fokusuar në menaxhimin e epidemisë ka qenë komunikimi i drejtë, transparent dhe i rregullt i vazhdueshëm me qytetarët për t'ju bërë me dije që qytetarët do të jenë ata që më së shumti do të na ndihmojnë neve dhe vetvetes për të parandaluar infeksionin që të mos përhapet në masë të madhe. Fatkeqësisht deri më tani bota mjekësore nuk ka arritur të gjejë një ilaç efikas që do të shëronte me efikasitet të lartë infeksion dhe po ashtu as vaksinë nuk ka ende. Prandaj nuk na ka mbetur armë tjetër për të luftuar infeksionin përveç shmangjes së kontaktit me personat e tjerë. Ne e kuptojmë sa e vështirë është kur ju themi njerëzve rrinë në shtëpi. Nuk është një fjalë që ne e themi me aq lehtësi. Mirë, po fatkeqësisht nuk kemi mënyrë tjetër për të kontrolluar epideminë dhe për të menaxhuar rastet. Prandaj qytetarët do të kenë edhe pak durim, do të jenë të qëndrueshëm dhe do ta kuptojnë seriozitetin e situatës në të cilën gjendemi. Në të kundërtën, ne do të shohim për ditë rritje të numrit të rasteve. Doktor, dhe para se të jemi të fundi bisedës me ju, si është gjendja e pacientëve të cilët janë në gjendje pak më kritike se të tjerët? Po ne vlerësojmë si gjendje kritike dhe është gjendja më e rëndë e një pacienti që mund të vlerësohet në momentin që ka nevojë për frymëmarrje të asistuar për ventilim mekanik, ajo është gjendja më e rëndë e një pacienti që mund të shkojë themi kështu nga ky infeksion dhe në momentin që veç ka nevojë të vendoset në kujdesin intensiv, më pastaj kemi kyçen edhe ndihmën edhe të intensivistëve anesteziologëve me të cilët kemi një bashkëpunim të mirë, të cilët nga afër bashkë me neve i monitorojnë këto raste. Cili do të jetë mesazhi për qytetarët pasi që e potencuat se është duke u rritur numri i rasteve për shkak të moskujdesit të deri më tashëm? Po, mesazhi është i njëjtë, do të vazhdojmë të qëndrojmë në shtëpi, pa marrë parasysh vështirësive që i kemi, pa marrë parasysh ardhjes së temperaturave të larta dhe nevojës së organizmit për të dalë jashtë. Qytetarët do ta kuptojnë se në këtë fazë duhet me do e mos të shmangin kontaktet me njerëz tjerë jashtë familjes, pra do të shmangin kontaktet me anëtarët jashtë familjes. Nuk ka, po them edhe një herë, mënyrë tjetër për të parandaluar infeksionin, ndërkohë që personat të cilët kanë pasur kontakte me personat që veç kanë dalë pozitiv në COVID, pra që e dinë që kanë pas kontakt me dikën të smur ose që dëshojnë se kanë pas kontakt me dikën të smur, do të vetë izolohen në shtëpi, të monitorojnë për çdo ditë gjendjen e tyre shëndetësore, të masin temperaturën dhe në rast se paraqiten simptome të smundjes, atëherë të paraqiten te mjeku i tyre familjar për të marrë udhëzime të më të tjeshme. Këto janë disa nga këshillat e cilat qytetarët duhet të zbatojnë në këto 2-3 javë të ardhshme në mënyrë që pastaj të mund të themi kështu që të kalojmë me sa më pak pasoja që është e mundur kjo epidemi. Mos të harrojmë që edhe shtetet me sisteme shumë të avancuara shëndetësore kanë pasur vështirësi të mëdha në përballimin e situatave dhe ne nuk do të dëshironim të shihnim situata kur të mbushin kapacitetet tona të klinikave me pacientë të smur. Doktor, faleminderit për gjitha këto informacione, për këtë mesazh, faleminderit për kontributin tuaj. Faleminderit shumë. Faleminderit, punë të mbarë dhe suksese. Faleminderit. Tani pas konfirmimit të 79 rasteve të reja me koronavirus nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik, ka reaguar mikrobiologu Lule Raka, ai përmes një postimi në Facebook ka thënë se kjo shifër tregon që ndodhemi në udhkryq të betejës me koronavirusin. Raka ka shkruar se qytetarët duhet të jenë të kujdesshëm dhe të qëndrojnë në shtëpitë e tyre. Numri prej 79 të infektuarve dhe numrat pasues ditor dyshifror do të ndikojnë më shumë në rritjen e vazhdueshme. Rrini në shtëpi, ka shkruar Raka. Ai ka shtuar se bashkë se me gjithë personelin mjekësor do të qëndrojnë afër qytetarëve që kanë nevojë për ndihmë në këto ditë të vështira pandemie.
edhe komuna e Prizrenit pas konfirmimit që të 16 rasteve të reja me COVID-19, me të cilin bilanci i përgjithshëm arrin në 21, është pallur zonë karantinë. Sipas vendbanimeve, nga testet e fundit pozitive me COVID-19, kanë dalë 10 qytetarë nga Prizreni dhe 6 nga fshati Skorobisht. Drejtori i shëndetësisë në këtë komunë, Visar Shehu, në një intervistë për RTK-n, tha se rastet e reja të zbuluara me SARS-CoV-2 janë në mbikëqyrjen e vazhdueshme. Ta ndjekim intervistën e drejtorit të shëndetësisë së Prizrenit, Visar Shehu, i cili e ka dhënë më parë për RTK-n. Komuna e Prizrenit pas konfirmimit të 16 rasteve të reja me COVID-19, me cilin bilanci i përgjithshëm arrin në 21, është shpallur zonë në karantinë. Për të mësuar më shumë rreth gjendjes në këtë komunë, do të lidhemi me drejtorin e shëndetësisë Visar Shehu. Zoti Shehu, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë mbrëm në 16 qytetarë të Prizrenit kanë rezultuar pozitiv pas testeve të bëra. Si është gjendja aktualisht në komunën tuaj dhe apo zbatohen masat e reja nga qytetarët? Atëherë, do më thonë mbrëm ka qenë numri më i madh i të rezultuarve pozitiv në komunën e Prizrenit. Gjithsej, sipas listës që na kanë dërguar nga Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike, janë 15 raste zyrtarisht sipas listës. Megjithatë, në faqen e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë kanë dalë 16, duhet me këshir cili është problemi, domethënë pse kanë dalë 16. Të gjithë kanë qenë raste të kontaktit, pjesa më e madhe kanë qenë raste të familjarëve të rezultuarve pozitiv me COVID-19 në dje edhe par dje që kanë, domethënë në 2 ditët e kaluara. Faktikisht me këtë numër komuna e Prizrenit tashmë arrin numrin 22 të rasteve të rezultuara pozitiv me COVID-19. Një prej rasteve, domethënë rasti i parë është shëruar, ndërsa rasti i tretë që ka qenë në komunën e Prizrenit fatkeqësisht ka ndëruar jetë. Pas këtij numri të madh të rasteve që kanë rezultuar në komunën e Prizrenit, mbrëm fatkeqësisht më njëherë kemi pas kontakt me Ministrinë e Shëndetësisë dhe Ministria e Shëndetësisë ka marrë vendim që komuna e Prizrenit të shkojë në karantinë. Për hir të opinionit publik dua të shpjegoj se ka pas shumë pyetje se çka do të thotë karantina. Kjo i bën që lëvizja gjatë kohës kur nuk është ndaluar kufizimi i lëvizjes brenda komunës së Prizrenit mund të lëvizet për respektivisht mundet me dalë personat për të furnizuar, megjithatë nuk karantina ka të bëjë me hyrjet dhe nuk kanë të drejtë hyrje dhe daljen komuna e Prizrenit me komuna të tjera. Kjo është sa i përket karantinës, ndërsa sa i përket masave, sigurisht dje kanë filluar të zbatohen edhe disa masa të reja, shtesë në komunën e Prizrenit, por jo vetëm në komunën e Prizrenit, sepse kjo ka qenë këto masa të reja kanë dalë në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë dhe kryetarët e komunave të Republikës së Kosovës, përkatësisht Asociacioni i Komunave të Kosovës. Masat deri më tani janë zbatuar, mirë po jo në nivel të kënaqshëm. Vetë numri që ka dalë kaq i madh, vetëm mbrëm tregon se qytetarët nuk i kanë zbatuar gjitha masat ashtu si duhet. Megjithatë pjesa më e madhe e qytetarëve vazhdojnë të zbatojnë masat. Unë shfrytëzoj rastin nga televizioni juaj të bëj edhe një apel që të gjithë qytetarët apo banorët e komunës së Prizrenit duhet të respektojnë të gjitha masat e ndërmarra nga niveli qendror, por edhe ai lokal, si dhe nuk ka nevojë të dalin pa nevojë, vetëm për rastet urgjente apo emergjente mund të dalin dhe grumbullimet asesi nuk lejohen. Por edhe në rast se dalin për furnizime ose për diçka tjetër, atëherë duhet t'i marrin masat mbrojtëse duke filluar nga maskat, dorzat dhe masat tjera mbrojtëse të cilët tashmë janë publike. Po, a do të mbikëqyren këto raste më intensivisht? Po, qysh dje kemi filluar me mbikëqyrjen e këtyre masave, domethënë dje në hyrjet e daljet e qytetit të Prizrenit, po mendoj dje gjatë ditës, jo mbrëm pasi që është pall karantina, sidomos në pjesën e Zhupës dhe në pjesën e në Shecit kanë dalë patrullat policore ku i kanë kthyer të gjithë qytetarët për mos grumbullim, sepse ajo pjesë është e dini pjesë malore dhe qytetarët na dalin atje për rekreacion, kështu që të gjithë qytetarët të cilët nuk kanë qenë banor të asaj ane janë kthy, nuk janë leju të shkojnë në ato vende. Megjithatë tashmë, meqense veç jemi nga mbrëm në karantinë, tash kemi biseduar më njëherë, kemi pas kontakte e para me policinë për ruajtjen e karantinës, spari, po ashtu me Institutin Kombëtar të Shëndetësisë rajonale këtu në Prizren, jemi vazhdimisht në kontakt dhe shohim sot sa teste do bëhen nga IKSHP-ja në Prizren. Sigurisht ato përsëri do të jenë rastet të kontaktit ose kontakteve të tjera,
apo të familjarëve të personave tashmë të prekur ose të rezultuar pozitiv me COVID-19. Atër përveç 10 qytetarëve në Prizren, edhe 6 të tjerë kanë rezultuar pozitiv në fshatin Skoborisht. A janë marrë masa edhe për këtë fshat? Në fshatin Skorobisht, po, ky fshat është natyrisht në komunën e Prizrenit dhe infektimi i tyre ka ardhur sepse një person i cili është infermier në Spitalin Rajonal të Prizrenit ka qenë nga po i fshat dhe këta 6 janë familjarët e tij. Kështu që kemi bisedu edhe me ministrin, tashmë Skorobishta do të jetë në karantinë, domethënë komuna e Prizrenit po ashtu është komplet në karantinë, por Skorobishta do të jetë karantinë në karantinë, që i bën që sigurisht do ndalohet edhe hyrja dalja edhe lëvizjeve të banorëve të fshatit Skorobisht me Prizrenin. Tani përmes Viberit do të kyqemi me zëdhënësin e policisë Baki Kelani, i cili do të na informojë më shumë rreth gjendjes së sigurisë dhe ecurisë se si po ecën për karantinizimin e komunave në nivel vendi. Zotri Kelani, nëse po na dëgjon? Përshëndetje, po e ndëgjoj. Përshëndetje dhe faleminderit për kohën. Faleminderit për mundësinë e kuadrim. Si po ecën plani operacional të cilin e keni hartuar për të qenë në nivel vendi siguria dhe rendje? Ju e dini që tani më ka ditë që Policia e Kosovës e ka bërë publike dhe planin e saj operacional apo urdhrin operativ i cili përshëf gjitha masat e ndërmarra nga ana e Policisë Kosovës për ruajtjen e rendit dhe sigurisë publike, njëkohësisht edhe për parandalimin e akteve ndryshme kriminale, por njëkohësisht edhe për angazhimin e zyrtarëve policorë, cilët janë në zbatim të vendimeve të institucioneve të Kosovës që kanë të bëjnë me pandeminë. Po ashtu ditëve të fundit ju e dini që janë marrë disa masa të reja për vendosjen e karantinë të disa komunave, përfshirë edhe kryeqytetin e Kosovës, dhe policinë ne kemi angazhuar që të jenë në gjitha këto hyrje dalje të komunave në mënyrë që të parandalojnë qarkullimin dhe të përmbahen vendimeve siç është parapara. Kelani, sa po i respektojnë qytetarët masat e marra nga policia dhe vendimet dhe sa deri më tani e kanë shkelur ligjin? Në të drejtën në një mas të madhe ju përmbahen vendimeve dhe respektojnë këto vendime nga ana e qytetarëve. Mirë po ka raste kur nuk respektohen ato dhe përkundër apeleve të shumta, mesazheve të shumta të institucioneve dhe krerëve të ndryshëm, përfshirë edhe apelet e Policisë Kosovës, ka raste kur ato nuk respektohen. Dhe mund të them që ne vetëm gjatë 24 orëve të fundit janë evidentuar diku 45 raste në nivel vendi për mosveprim sipas dispozitave shëndetësore gjatë epidemisë, ku janë ndëshkuar, mund të them diku 102 persona. Mirë po nëse referohemi shifrave diku për rreth 2 javët e fundit, dikon mund të them që janë 394 raste me 747 persona, të cilëve është hapur rasti për mosveprim sipas dispozitave shëndetësisë gjatë epidemisë. Mirë po, këto shifrat që ditëve të fundit janë rrit, për vetë faktin që zyrtarët policorë janë më strikt në terren, dhe njëkohësisht tani më janë marrë edhe masa të reja për kufizimet më shumë të lëvizjeve, dhe për këtë arsye ky numër paksa është rrit ditëve të fundit. Mirë po them që duhet që këtë situatë ta tejkalojmë së bashku, duke bashkëpunuar ngushtë, duke respektuar këto vendime që janë dhënë nga institucionet, dhe këtë mund ta bëjnë më së miri qytetarët, sepse me vetë respektimin nga ana e qytetarëve të këtyre vendimeve do të na ndihmojnë edhe neve si institucione që të kemi më pak angazhime, për shkak se ju dini që një numër i madh i zyrtarëve policorë janë në terren, se kemi shumë pika kufizuese dhe kuptohet që orari është i zgjatur i zyrtarëve policorë dhe nganjëherë na duhet që zyrtarët policorë t'i dërgojmë dhe ta bëjnë ndrimin e tyre në terren pa pas nevojë të vinë fare sa çëm, për shkak që të mos lëshojnë pikat ku janë tani më të caktuar për kufizim të lëvizjeve. Zotri Kelani, si po funksionon kjo situatë kur dihet se qëllimet e policore janë mbrojtja dhe ruajtja e rendit, po ashtu edhe shëndetit publik të qytetarëve në komunat veriore, po ashtu edhe në Prishtinë, që ka filluar që nga dje? Ju e dini që plani policor apo urdhri policor i parashef veprimet policore në gjithë territorin e Kosovës, përfshirë edhe në veri të vendit, dhe masat cilat janë marrë në gjithë vendin janë të njëjta, përfshirë veriun.
dhe janë duke funksionuar mirë. Situata e sigurisë në përgjithësi mund të themi që është e qetë dhe stabile, ndërsa sa i përket tash vetë pandemisë, e shihni që edhe zyrtarët policorë janë aktiv në teren për të parandaluar përhapjen sa më shumë të kësaj pandemie, sepse është interesi vendit, është interesi gjithë qytetarëve dhe primare për neve në këtë rast është shëndeti i qytetarëve. Zotri Kelani, cili do të ishte mesazhi juaj për qytetarët për ta ruajtur sigurinë dhe rendin, po ashtu edhe shëndetin? Mesazhi ynë është ai mesazh që është i gjitha institucioneve të Kosovës. Qytetarët e ndihmojnë në këtë rast shtetin dhe vetë vendin e tyre duke qëndruar në shtëpi. Qytetarët ndihmojnë dhe ruajnë shëndetin e tyre duke qëndruar në shtëpi, andaj të respektohen këto vendime, të respektohen dhe të implementohen këto mesazhe të dërguara qytetarëve, sepse është interesi vetë qytetarëve, është interesi i vendit dhe i institucioneve tona, sepse duke respektuar vendimet, arrim që të kemi një situatë më stabile, më të qetë dhe më nën kontroll. Andaj të qëndrojmë në shtëpi, të mos dalim pa nevojë, të dalim vetëm në ato raste ta quaj emergjente apo të nevojshme. Sepse duke kufizuar lëvizjet, duke kufizuar daljen, arrim që të kemi një situatë më të mirë dhe më në kontroll. Zotri Kelani, ju falenderoj për gjitha këto informacione. Ne tani do ta kyçim në linjë direkte kolegen Donika Sherifi, e cila do të na informojë për më shumë detaje rreth gjendjes në Prishtinë. Donik, nëse po na dëgjon? Aty ku je, a ka çarkullim? Jemi këtu në lagjën. Çarkullim të qytetarëve dhe automjeteve, po shihet edhe policia mbrapa jush, si po funksionon rendi? Po, jemi këtu në lagjën Alberia. Zyrtarët policor kanë thënë se sidomos në orët e mëngjesit pas orës 8 ka qenë një fluks më i madh i veturave të cilat ja kishin hyrë Prishtinës. Mirë po, sipas policisë, vetëm qytetarët, shoferët që kanë pasur lejen e posaçme të lëshuar nga Ministria e Punëve të Brendshme janë lejuar që të futen brenda në Prishtinë, derisa ata që nuk e kanë pasur një leje të tillë janë kthyer mbrapa e që nuk janë një numër i vogël. Po ashtu, sipas policisë, apo më dëgjon? Po. Po ashtu sipas policisë, fluks i madh i veturave po ashtu pritet edhe rreth orës 16, kur edhe përfundon orari i punës shumicës së punëtorëve. Sipas vendimit të Ministrisë së Shëndetësisë dhe asaj të Tregtisë, persona që lejohen të hyjnë në Prishtinë janë personeli mjekësor, misione diplomatike dhe kryqëkoq mediat e disa kategori të tjera. Sipas rritjes së numrit të personave të prekur me COVID-19 në 362, Prishtina nga dje zyrtarisht është bashkuar komunave të karantuara, të cilat janë pothuajse më shumë se gjysa e komunave të Kosovës. Numri i të prekurve me COVID-19 në Prishtinë aktualisht shënon 20. Faleminderit për gjitha këto informacione për këtë linjë direkte. Ne tani vazhdojmë me kronikën e kolegës Artiana Matoshi, e cila pasqyron gjendjen në Prishtinë. Virusi korona tashmë ka prekur në masë të madhe edhe kryeqytetin. Topanja, Matini e Vetërniku tashmë janë shpallur vatra të shpërndarjes. Pjesa e Topanës ku dyshohet se janë disa persona të prekur nga virusi të dielën ishte e qetë dhe me shumë pak lëvizje, ndryshe nga pjesa tjetër e po kësaj lagje që kishte lëvizje më të mëdha të veturave e këmbësorëve. Me lëvizje të pakta ishte edhe lagja në rrugën Due Përleshi në Matini e Vetërniku, në të cilat vrej lëvizje vogël e qytetarëve. Edhe qendra e Prishtinës kishte pak lëvizje. Sheshet ishin të zvrasta. Situatë tjetër ishte në hyrjet e Prishtinës, atje kishte kolona të gjata. Të gjitha hyrjet për në kryeqytet po monitoron nga policia e Kosovës. Jo të gjithë po lejon të futën në kryeqytet përveç atyre që dokumentojnë që janë banor, apo dhe atyre që kanë punë të rëndësishme për të kryer në kryeqytet. Megjithatë, policët që kanë dalë këtu po informojnë qytetarët që nga nesër nuk do të mund të hyjnë as të dalin nga kryeqyteti. Qytetarët tregojnë arsye të udhëtimit të tyre drejt kryeqytetit. Po në alojnë edhe po në alojnë sugjerime që prej sotë nuk banë me mjësë më nërë në Prishtinë. Po, a keni punë, a keni Arsyeja është të erdha morë që të bashkë vendas, se mos ka pos me shka vjen edhe
Kaq. Prishtina jetoj, na, djena shku në fshat, edhe sot po duhet më kthye, se ku me ditë sa zgjat. Ata thonë se këto masa janë të nevojshme për mbrojtjen e qytetarëve nga pandemia që ka prekur thuajse gjithë globin. Në policinë e Kosovës tregojnë se në cilin vend janë evidentuar shkeljet më të mëdha të qytetarëve. Ne në rajonet të ndryshme çdo ditë evidentojmë rastet e këtyre shkeljeve dhe mund t'ju them që në këtë situatë kemi vërejtur që rajoni Prishtinës ka një numër më të madh të rasteve, gjithashtu me persona më shumë të dyshuar, të cilët kanë rënë ndesh me mosveprim sipas dispozitave shëndetësore gjatë epidemisë. Sipas Hoxhës, vetëm në 24 orët e fundit janë regjistruar 61 raste dhe janë evidentuar 117 persona të dyshuar për mosveprim sipas dispozitave gjatë epidemisë. Ne tani për të parë se si është gjendja në komunën e Podujeves, do ta lidhim në linjë direkte nën kryetarin e komunës së Podujeves, Nexhmin Rudari. I nderuar, nëse po na dëgjon? Po, ju dëgjoj mirë. Përshëndetje dhe faleminderit për kohën. Përshëndetje dhe juve dhe gjithë shikuesve të RTK-s. Si është gjendja në komunën tuaj dhe cilat janë fshatrat, është thënë dje se kanë dalur 3 fshatra nga karantina? Ne kemi pas 4 fshatra, Dunicën e pashme, Dugnicën e Epër, me Laushën dhe për Pellasën. Kemi pas në karantinë për pothuajse 3 javë ditë, fatmirësisht nga familja që ka qenë edhe të partë identifikuar me koronavirus janë shëruar 2 anëtarë familjes, fatkeqësisht më shuri pa të vdekur si viktima e parë në Kosovë e koronavirusit, kurse dje për herë dytë është bërë analiza një pacientje që ka qenë e identifikuar edhe me koronavirus, herën e dytë prapë ka dalë negativ, kështu që tash mund të themi me kënaqësi të madhe që në territorin e komunës së Podujeves nuk e kemi asnjë rast të konfirmuar apo të identifikuar me koronavirus ose COVID-19. Sa jeni të pajisur me pajisje esenciale dhe me oksigjenoterapi që KMF-ja si po funksionon? A ka mjaftueshëm pajisje apo keni kërkuar nga Ministria e Shëndetësisë që të furnizoheni? Sigurisht që nuk ka mjaftueshëm, ne kemi ndarë një buxhet bëjgit mirë nga niveli komunal, po kemi marrë edhe 2-3 herë në sasi minimale nga Ministria e Shëndetësisë, edhe pse situata tash paraqitet shumë stabile, shumë e qetë, unë do të shfrytëzoj rastin që të apeloj qoftë institucionet qendrore, Ministrinë e Shëndetësisë që pajis më shumë mjete mbrojtëse, mjekat edhe të tjerët, por po ashtu apeli im shkon edhe për qytetarë që pavarësisht që tash jemi komunë COVID-19 free, të kenë kujdes, të zvoglojnë në minimum lëvizjet, unë sa të kanë dalë në teren pikërisht për këtë çështje për të parë si është situata, sepse ditët e fundit në vikend kemi pas grumbullimet të qytetarëve qoftë në Bajgor, qoftë në Grykën e Llapit, të liçeni Ballavës, dhe unë sa të kam dalë pikërisht vetë për të parë se a ka qytetarë të grumbulluar për shkak të festë në këto pjesë turistike. Për fund, cili do të jetë mesazhi juaj për qytetarët e komunës tuaj, pasi që ju deri më tani ishit në terren dhe pa gjendje nga afër? Po prapë unë dëshiroj që të shfrytëzoj rastin të falenderoj qytetarët llapian që cilët kanë treguar një disiplinë dhe respektim të mirë të rregullave të vendosura nga komuna, nga IKSHP-ja dhe Ministria e Shëndetësisë. Megjithatë, ne nuk duhet të neglizhojmë situatën, edhe pse tani më jemi pa virus në komunën e Podujeves, ne duhet të përmbahemi rregullave dhe unë ftoj gjithë qytetarët llapian që vërtet ta ruajnë edhe distancën, po edhe të kenë masa mbrojtëse me veti dhe në asnjë formë mos të grumbullohen pikniqe në të liçeni Ballavës apo vende tjera turistike, sepse ato mund të marrin virusin, pastaj ta dërgojnë në shtëpi ose kundërta mund ta dërgojnë virusin edhe të tjerët. Ju falenderoj për këtë linjë direkte dhe gjitha këto informacione. Faleminderit për juve. E ndërkaq, kryetari i komunës së Vushtrisë, Xhafer Tahiri, ka thënë se 2 rastet e reja në këtë komunë janë punëtor shëndetësor që kanë punuar në një institucion privat në Prishtinë. Ai ka thënë se janë të njohura kontaktet të 2 të infektuarve, pasi ata kanë qenë të kujdesshëm dhe i din ato. Për më shumë detaje do të kyçim në linjë direkte kryetarin e kësaj komune, Xhafer Tahirin. I nderuar, nëse po na dëgjon? Po, përshëndetje. Përshëndetje dhe faleminderit për kohën. Faleminderit dhe juve për mundësinë. Si është gjendja e personave të cilët janë prekur me COVID-19? Mbrëm janë konfirmuar 2 raste të reja në qytetin e Vushtrisë të qytetarëve të Vushtrisë të prekur me COVID-19. Janë raste të cilat kanë punuar, janë punëtor shëndetësor, siç e thekët edhe ju dhe një më herët, që kanë punuar në Prishtinë
por që jetojnë në qytetin e Vushtrisë, janë kontaktuar dhe jemi në kontakt vazhdueshëm me këta qytetarë. Do të ofrojmë krejt ndihmën tonë si shtab emergjent komunal për ta, sikur që kemi bërë edhe për raste tjera më herët, dhe lutemi që të shërohen sa më shpejt. Kontaktet janë të njohura dhe presim që edhe Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik shumë shpejt të marrë edhe analizat e para të kontakteve të tyre për të parë nëse virusi është shpërndar te kontaktet e tyre. Kur jemi të gjendja me COVID-19, ndërkaq fshati Smerkonic, si është gjendja në atë fshat? Fshati Smerkonic vazhdon të jetë në karantinë. Unë dua falenderoj qytetarët aty durimin edhe për sakrificën e madhe që po bëjnë, sepse nuk është e lehtë të qëndruar në karantinë, por është një masë domosdoshme për me luftu parandalimin e virusit, koronavirusit tek qytetarët tjerë, prandaj unë jam i njoftë për bashkëpunimin që kemi. Shtabi emergjent komunal është në kontakt me fshatarët atje. Janë ndërguar vazhdimisht ndihma për familjet në nevojë, është vendosur një ekip mjekësor i cili është atje për nevojat e qytetarëve, krahas numrit 5594, janë pastruar rrugët e fshatit dhe janë dezinfektuar objektet publike brenda në fshat. Gjitha nevojat që i ka fshati po mundohemi ti përmbushim brenda asaj që janë mundësi tonat si shtab emergjent komunal, natyrisht bashkë me institucionet qendrore. Policia e Kosovës po vazhdon me bën një punë të shkëlqyeshme në terren, dhe gjitha ekipet e shtabit janë në gjithë territorin e komunës, 24 orë 7 ditë në javë për të asistuar qytetarët, sepse nuk është një periudhë e lehtë, një periudhë vërtet shumë e rëndë. Ju i potencuat disa informacione. Si është gjendja e QKMF-s? Sa është e pajisur me oksigjenoterapi dhe pajisje të tjera elementare për trajtim të pacientëve në fazën fillestare? Kemi marrë 3 herë deri më tani furnizimin nga Ministria e Shëndetësisë dhe po ashtu kemi angazhuar edhe kontratën tonë vetanake dhe mjetet tona vetanake si komunë. Dhe mendoj që në afat shkurt jemi mirë të furnizuar. Nga nesër do të fillojmë screening që quhet të qytetarëve në masë për të dalluar shenjat ose simptomat e koronavirusit. Po presim që të kemi udhëzimin nga Instituti Kombëtar dhe Ministria e Shëndetësisë dhe do të kemi ekipet e QKMF-s në përpikat të caktuar në terren për screening të qytetarëve për të hetuar eventualisht ata që mund të kenë simptoma dhe pastaj po t'i udhëzuar për testim. Po? Domethënë gjendja me furnizime është e mirë në këtë fazë dhe do të vazhdojmë me furnizime edhe më tutje. Cili do të jetë mesazhi për qytetarët e komunës së Vushtrisë dhe për të gjithë qytetarët e Kosovës? Me të vërtetë po jetojmë një kohë ndryshe nga ajo që jemi mësuar, ndoshta prej asaj që mbajmë në mend. Kërkohet një sakrificë e madhe gjithë secilit dhe unë dua të ftoj qytetarët e Vushtrisë që të bashkëpunojnë me neve, sikur që kanë bërë deri më tani, por edhe në masë më të madhe. Masat tona, si shtab bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë dhe i shqipën, po japin rezultate. 4 qytetarë janë shëruar në qytetin tonë. E kemi mbajtur në kontroll Smerkonicën, e kemi mbajtur në kontroll studimin. Por na duhet ende bashkëpunimi i qytetarëve dhe e di që është sakrificë shumë e madhe për ta, por është një sakrificë domosdoshme për të shpëtuar jetë. Prandaj mesazhi im është ju lutem qëndroni në shtëpi, ruani veten, kujdesuni për fëmijët e juaj dhe për familjen e juaj, ta ruajmë bashkë qytetin nga koronavirusi. Zotëri Tahiri, falenderoj për gjitha këto informacione, faleminderit për kohën. Faleminderit dhe juve çdo të mirë. Kryetari i Drenasit, Ramiz Ladrovci, ka deklaruar se gjendja në këtë komunë, sa i përket furnizimit me mjete mbrojtëse shëndetësore, është relativisht e mirë. Por sipas tij, qeveria ende nuk ka arritur të furnizojë qendrat e mjekësisë familjare në këtë komunë. Ne tani do ta kyçim në linjë direkte zotëri Ladrovcin. Inderuar, na dëgjon? Përshëndetje, si bun. Përshëndetje, faleminderit për kohën fillimisht. Si është gjendja në komunën tuaj sa i përket COVID-19? Gjendja në komunën tonë është akoma e mirë, akoma pa në rast komunën tonë, por me qenë se gjitha komunat për rreth kanë rastet të infekcionit me COVID-19 edhe të na presim që me pos raste. Sa jeni të pajisur pasi që ju keni thënë se nuk jeni pajisje të mjaftueshme nëse do të paraqitej në raste të tilla? Unë e kom thonë në disa intervista rresht që furnizimi me pajisje mbrojtje për stafin shëndetësor është
i mangët ose është shumë i vogël. Por ne me gjithat jemi të pregaditën sepse kena pas donacione nga operatore ekonomik, banatore të ndryshme, kështu që jemi të pajisën, por nuk jemi në atë mënyrën e duhur. Po ne nëse do të kemi raste, sigurisht që na jemi pregaditë dhe do të ballafaqohemi si të gjitha komunat tjera. Zotëri Ladrovci, cili do të jetë mesazhi juaj për qytetarët të komunës tuaj dhe të Republikës së Kosovës në përgjithësi? Mesazhi jam është se ne dje kemi marrë një vendim të ri nga Ministri i Shëndetësisë për lëvizjen e kufizuar të qytetarëve nga ora 17 deri në ora 6 mëngjes. Ju bëj ftesë gjithë qytetarëve drenazit ta respektojnë vendimin edhe pse nuk do të dohej që komuna jonë të ketë një vendim tillë, derisa nuk kemi asnjë rast në komunën tonë. Rasti që është identifikuar si rasti drenazit është një punonës i Ministrisë së Shëndetësisë i cili nuk ka pas kontakt më shumë se një muaj me asnjë qytetar drenazit dhe banon Prishtinë. Ju falenderojmë për kohën dhe gjitha këto informacione dhe dëshirojmë që të mos ketë asnjë rast në komunën tuaj pasi që vetëm janë duke u rritur. Dëshirojmë ne, faleminderit shumë. Rikujtojmë se deri me tani në nivel global nga data 31 dhjetor 2019 deri me 12 prill 2020, sipas raportimeve janë gjithsej 1.838.297 raste të COVID-19 dhe 1.113.329 raste të vdekjes. Qytetarët dhe shikues të nderuar, nga gjithë kjo studio dhe gjitha këto informacione ju falenderojmë për vëmendjen, mirupafshim, por kemi një porosi, rrini në shtëpi.